Flamuri i shtetit të Maqedonis dhe flamuri i manastirit Shënaumi valojnë sot sërish në kodrën e djelit pa penguar nga skush. Por një natë më parë në këtë vend, situata nuk ishte e njëjtë, pasi që policisë të Tovos janë dashur jo më shumë se 2 orë për të gjetur personin i cili ka larguar flamurin në manastirin në kodër të diellit dhe ka vendosur atë shqiptar. Pas masave operative, policia për rekord kohë identifikoi dhe privoi nga liria 33 vjeçarin, i cili vendosi që të valvit flamur i shqiptar për hir të festës së 28 nëntorit. Në mbrëmje 23:30, pjesëtar të policisë nga së sektori për punë të brendshme të tof, duke vepruar në realizimin e uh, këtëkime operacionale uh, lidhur me identifikimin e personit i cili dishohet se gjatë ditës e djeshme, vëshvizua rastin uh, kur në objektin kishtar nuk ka pasur as një person, uh, në shtizën e në oborin e kishës shën në i ohrit uh, që gjendet në kodrën e djelit, ka, ka hequr flamurin kishtar dhe ka vendosur një flamur të Republikës Shqipërisë. Personi lidhur me rastin është privuar nga liria personi A33 vjesht nga recica e vogël, i cili është ndaluar në stacionin policor të tofë dhe merën masa për zbarjen e plot të rastit. Në përjetet sociale është përndarë edhe një video ku shihet një person i maskuar duke hequr flamurin nga shtiza në kishën në kodrën e djelit dhe më pas e vendos atër shqiptarë. E për të qenë situata me tensionuar. Nuk ishte se si të mungon të kryetari i partiz digniteti Stojan Qangelov. Në përjetet sociale i ka publikuar një fotografi ku në prapavi shihet kryqi në kodrën e djelit, potencuar se reagimi shpejt i institucioneve mund t'indalojnë provokimet që nëzitin tensionet të ndoretnike nuk pash përfatsuas të partive politike shqiptare në Macedoni që publikisht të donojnë këtë akt, i bëjthirje liderit të BDI-së Ali Ahmetit publikisht të donojnë këtë akt provokuas, thuet në postimin Angelovit në Facebook. Nuk është here e parë që në këtë mënyrë reagon Stojan Çangelov. Pas vendosjes së kryqit në kodrën e djelit, a ishte shumë aktiv në përjetet sociale, duke dërguar ma dje kërsnime së nëse dikush për piqe të largoj kryqin, do t'im redhë shokot e ti të viti 2001 për të mbrojtur atë. Me gjitha të, duke bërë thirje për qëtsim dhe parandalim të konflikteve ndër fetare dhe ndër etnike, a i mesa duke të ndemë më shumë po frye natyre pasi që të shumë ta janë reagimet e populatës shqiptare në posimin e ti, por edhe në për profilet e të tyre. Për Angelov për e shqytëz udhëzon makinën e tij zyrtare të qendrës për menaxhim e kriza për të vizituar kryqin dhe dyshim të shfakti se a mund të quhet kriz ose a është kompetencë drejtorisë së tij vendosje flamuri shqiptar dhe largimi i flamurit të kishës. Në këtë pyetje Angelov sot nuk u përgjigj. Nuk dihet se kush po e provokon Tetovën, ata që ndërtojnë kryqe pa leje, darsetojnë shqiptarët apo shqiptarët që janë në pozitën më nënçmuese kohëve të fundit.